Çunat në për zona me dy telefona, po shesim mall këtu edhe te gona. Ca në Gjermani e ca në Shqipëri. Këtu në rrug po lëvizim benzin zi. Rolexin të dora, nuk e dim se sa është ora. Jemi djem që po lëvizim me motora. Edhe kalëm Vlora e djemt me kurora. Edhe po ju them, jemi në nga Vlora. Maybachu po lviz aty në për qytet. Me vete e kam edhe një deputet. Me vete e mbaj edhe unë një beret. Ha, ajo jo nuk flet. Kështu që bëjmë neve vetëm tek e tek. Të vim ne aty e të bëjmë në si flet. Kështu që mos u fjali, ne jemi të vërtet. Ha, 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 man, unë jam pak i qment. Nëse vin ti sonte, ta tregon kush o i qment. Të fusim në valikshe e të hedhim në det. Është e vërtet, dalim vetëm tek e tek. Doni që ta dini se si ka emrin e vërtet? Ajo quhet Besh Beret, as gjes mund me gjet. Lexoni gazet, në të vërtet jena rel.